tumbohet Bora Zemanin nga një koment I një ndjekse në Instagram. Ajo ja kthen duke I thënë: Bora Zemani, një emër tepër I lakuar në mediat rozë kohët e fundit, kjo për shkak se ndodhet në moderimin e një programi që po sjell shumë polemika në rrjet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Moderatoria së fundmi ka postuar një foto para festës së përfundimit të programit dhe shkruan Qetësia pas fortunës. Mirpo një nga ndjekësit e saj ka vënë re një detaj. Bora është fotografuar me taka në rër, një parogjykim që shumë persona e bëjnë heraherës, me apo pa të drejtë. Këtë nuk duam ta themi ne, por çfarë përgjigje ka marrë nga Bora? Nuk isha për plazh, dola sa për foto, I kthehet Bora pasi me siguri ishte në dieni që këto komente do t'i vinin edhe më mirë I ka paraprirë.